Përshëndetje, nxënës të dashur. Mirë se po takoheni me mua mësimdhënësën Vlora Bunjaku. Sot për ju kam përgatitur një orë mësimore nga lënda e historisë. Së bashku do të mësojmë për mbretrit ilire. Prandaj, juftoj që të meni pranë vetes librin e historisë dhe ta përgatitni faqe 11. Dhe të merdi fletorën ose ndo një blok për të mbajtur shënime. Rikujtojmë. A mund më tregoni se çfar kuptoni me shprehjet? Perandoria. Pra, perandoria drejtohet nga një perandor. Është një monarki e madhe që përfshin shumë vende dhe që sundohet nga një perandor, si Perandoria Romake, Perandoria Osmane, Britanike, Austro-Hungareze. Po me shprehjen ose fjallën mbretëri, a mund më tregoni se çfar kuptoni? Pra, mbretëri paraqet shtetin ose kuptojmë shtet që ka në krye një mbret. A mund të më thoni se çfarë po shihni këtu? Pra, shohim hartën e Iliris dhe territorin e fiseve ilire. Sot pra, do të mësojmë për mbretërit ilire. Në hartën e paraqitur para jush, shohim të paraqitura fiset ilire dhe mbretërit e tyre. A mund të më tregoni se cilat ishin disa nga fiset ilire? Pra, fiset ilire ishin Enkeleasit, Taulantët, Dardanët, Ardianët, Molosët, Dalmatët, Albanët, e tjerë. Do të fillojmë me mbretin Bardyl, i cili ishte mbreti ilir i Enkeleasve. Pra, rreth 2500 vjet më parë, në tokat e fisit ilir të Enkeleasve, ishte formuar një nga mbretërit më të njohura ilire. Në krye të saj, qëndronte mbreti Bardyl. Bardyli ishte njeri shumë i zgjuar, i dashur dhe i respektuar nga populli i tij. Do të vazhdojmë me mbretërin e Taulantëve dhe mbretin Glauk. Pas vdekjes së Bardylit, drejtimi i shtetit ilir kaloi në duart e Taulantëve. Njëri nga mbretërit më të njohur të kësaj mbretërie ishte Glauku. Në kohën e mbretit Glauk, u zhvilluan shumë arti dhe kultura. Mbretëria e Dardanis dhe mbreti Longar. Dardania ishte një nga krahinat më të njohura ilire. Ky vend ishte i pasur dhe këto pasuri i kishin krijuar Dardanët duke punuar. Pra, Dardanët merreshin me bujqësi. A mund më thoni se cila nga degët e bujqësis me të cilat merreshin Dardanët ishte më e njohura?
Pra, degët e bujqësisë me cilën merreshin dardanët ishte pemtaria. Nga pemët, më së shumti i kultivoheshin e mbilleshin dardhët. A mund më thoni se nga rrjedh fjala dardani? Pra, emri apo fjala dardani rrjedh nga fjala dardhë, që do të thotë dardh. Do me thënë, se Dardania ishte vendi i dardhëve. Do të vazhdojmë me mbretin e Dardanis, Lëngarin. Në shekullin e 4, para epokës sonë, pra para lindjes së Krishtit, në territorin e Kosovës së sotme dhe në viset për rreth saj, u formua mbretëria Dardane. Mbretrit më të njohur që qeverisën këtë mbretëri ishin Lëngari, Bato dhe Monuni. Agroni dhe Teuta, mbretër të Ardianve. Pra, fisi i lirë i Ardianve, në mesin e shekullit të tretë, para epokës sonë, formoi shtetin e vetë. Mbretrit më të shquar të Ardianve ishin Agroni e më vonë edhe gruaja e tij Teuta. Edhe mbreti i Gent u shqua në përpjekjet e tij për të bashkëpunuar me mbretrit e tjera i lire. Para jush, kam paraqitur një hartë në të cilën shihet shteti e Epirit në kohën e Pirros. Po ashtu, shohim portretin e mbretit Pirro i gjetur në Herculanum. Është një kopje romake e një originali të fillimit të shekullit të tretë para epokës sonë. Pra, Pirro, komandanti më i shquar. Në Epir të Iliris, jetonin shumë fise. Njëri ndër më të njohurit ishte fisi i Molosëve. Këto fise, në shekullin e 4, kishin formuar mbretrin e tyre. Njëri ndër mbretrit më të njohur ishte Pirroja. A ishte i njohur si njëri ndër komandantët më të mençur dhe më të guximshëm, jo vetëm ndër ilir, por në tërë botën antike. Në kohën e ti, arti dhe kultura arritën shkallë të lartë të zhvillimit. Në vazhdim, do të bëjmë disa ushtrime rreth asaj se çfarë keni kuptuar. Besoj që jeni gati. A mund të gjeni se mbreti Bardhyl, nga cili fis ishte? Nga fisi i Dardanëve, Ardianëve, Molosëve, Enkeleasve, apo Taulantëve? Besoj që keni gjetur përgjigjen e saktë, ku mbreti Bardhyl pra ishte nga fisi i Enkeleasve. Do të vazhdojmë të gjejmë se nga cili fis ishte mbreti Glauk. Nga fisi Dardanëve, Ardianëve, Molosëve, Enkeleasve, apo Taulantëve. Pra, mbreti Glauk ishte nga fisi i Taulantëve. Nga cili fis ishte mbreti Lëngar? Nga fisi i Dardanëve, Ardianëve, Molosëve, Enkeleasve,
apo ta u lantëve. Besoj se e gjetët, se mbreti Longar ishte nga fisi I Dardanëve. Po mbretrit Agroni dhe Teuta, nga cili fis ishin? Po pra, mbretrit Agroni dhe Teuta ishin nga fisi I Ardianëve. Po mbreti Piro, nga cili fis ishte? Nga fisi I Dardanëve, Ardianëve, Molosëve, Enkeleazve, apo Taulantëve? Pra, përgjigja e saktë është se mbreti Piro ishte nga fisi I Molosëve. Pra, Bardhyli ishte një njeri shumë I zgjuar, I dashur dhe I respektuar nga populli I vetë. Në kohën e mbretit Glauk, u zhvillua shumë arti dhe kultura. Mbretrit më të njohur që qeverisën mbretërinë Dardane ishin Lungari, Bato dhe Monuni. Mbretrit më të shquar të Ardianëve ishin Agroni, Teuta dhe Genti. Njëri ndër mbretrit më të njohur të Epirit ishte Piroja. Pra, ishin këto disa fakte dhe ngjarje të rëndësishme. Pun e pavarur. Ju mund t'ju përgjigjeni pyetjeve në faqe 13. Miru pafshim nxënës të dashur, ju uroj pun të mbar dhe suksese.